Kësysoj, a do të thotë kjo me qenë se përmendët sigurinë ushqimore, a është e barazvlefshme me faktin që me integrimin e mëtejshëm, ne do të kemi produkte më të sigurta në supermarketet tona? Po, sigurisht, kjo fillon që me integrimin gradual, pra si që thamë, duke qënë që ne që tani na fillojnë të na kërkohen, pra ne duhet që ta prafrojmë legislacionin ton me atët bashkimit Europian, pra nënkupton që ne duhet të standartizohemi me bashkimin Europian, dhe koncepti negociatave ky është, ne nuk negociojmë mbrëmbajtje, ne nuk mund të themi këtë nuk e duam, këtë nuk e bëjmë. Ajo që farë ne negociojmë është, na duhet më shumë kohë. Na duhet më shumë kohë për ta realizuar këtë gjë. Kështu që normalisht edhe gjithë ky proces për këtë do të realizohet. Por ajo çfarë Komisioni Evropian dhe BE-ja thekson është nuk më duhen vetëm ligje të mira. E kemi dëgjuar shpesh që themi kemi ligje të mira. Nëse ligjet janë të pazbatueshme, zëre se nuk i ke. Kështu që ata gjithmonë fokusin e vendosin dhe tek pjesa e kapaciteteve administrative. Kush janë, a keni kapacitete, institucionet e duhura për ta zbatuar ligjin që juve e prafroni me Bashkimin Evropian. Që në kohën e kancelares gjermane Angela Merkel, Gjermania ishte ajo që u duk që ishte më tepër e predispozuar të mbështesë Ballkanin Perëndimor dhe në kuadër të saj u nis ky ashtu quajtur i procesi Berlinit. Në takimin e fundit, vendet antare kërkuan që të kishte më shumë bashkëpunim, sikur se ishte lëvizja e lirë, lëvizja e kapitalit, lëvizja e produkteve e tjere, tjere që janë në shërbim të mirës së përgjithshme. A do të thot kjo që Bashkimit Evropian intereson më shumë një Ballkan në tërsi i ndërtuar mirë, apo ne mund të kemi gjithmonë edhe atë e përsin krahasuar me vendet e tjera? Unë të shikoja të lidhura në fakt, sigurisht që si rajon ne jemi më interesant, më të fuqishëm dhe në aspektin ekonomik, të fuqisë punëtore e të gjitha me rallë. Nga ana tjetër, rregulli i procesit antarësimit është që secili vend ka garën e vet dhe antarësimi është në mënyrë individuale. Por procesi i Berlinit vuri theksin pikërisht e kjo, pra që Ballkani Perëndimor do duhet që të zhvillohet dhe të rritet dhe bashkëpunimi ndërmjet njëri tjetrit. Prandaj u krijua dhe tregu i përbashkët rajonal që funksionon me të njëjtat lëvizje lirie që ka dhe tregu i përbashkët i BE-s. Për të bërë këtë analogjin, pra që këto do të jenë rregulla dhe këto do të jenë edhe gjërat që juve do të keni kur të jeni vend antar i Bashkimit Evropian. Sigurisht nuk ka asgjë të keqe nëse ne bashkëpunojmë me njëri tjetrin dhe ndihmojmë njëri tjetrin për ta përshpejtuar procesin dhe më pas të ndihmohemi që të futemi edhe në Bashkimin Evropian. Zgjerime en blok, siç u bë si zgjerimi që u futën 10 shtete antare në të njëjtën kohë, nuk besoj se Bashkimi Evropian do të realizojë. Ajo çfarë është e rëndësishme theksohet është që kemi dhe një vit të artikuluar, pra viti 2030, që nuk duhet parë si një deadline, një afat final që ne kemi për të bërë pjesë e BE-s, por le të shihet si një objektiv që vendet mund ta synojnë dhe të shikojnë se sa përpara do kenë arritur në këtë drejtim. A ka gjasa që të ndodhë më herët? Për shkakun se negociatet janë shumë teknike, të thash, Kroacia ka qenë një nga vendet më të suksesshme për sa i përket procesit negociatave që i mbylli për 7 vite. Ne jemi në 2024, nuk kemi hapur ende grupimin e parë, kështu që ne që të mbyllim çdo gjë në 2030 është pak e vështirë, nëse do të vazhdohet ky rigorozitet dhe kjo lloj vlerësimi performancë nga ana e BE-s. Pastaj nëse do të ketë ndonjë rast shumë emergjent që BE-ja do të na bashkojë, do të na fusi për arsye shumë më madhore se sa thjesht ai kemi arritur detyrat, ajo pastaj është një gjë që ne nuk e parashikojmë dot. Por ne do duhet vazhdojmë të bëjmë reformat tona, të bëjmë politikën tonë dhe të shikojmë pastaj dhe sa do jetë predispozita e Bashkimit Evropian për ta mbajtur si synim pikërisht procesin e zgjerimit dhe antarësimit. Dhe nëse pas qershorit janë të djathtët ata që zënë poltronat kryesore në parlament, pritet që ky proces të vështirësohet apo liberalizohet? Parlamenti Evropian bëhet si një institucion vendimarës, por nuk e ka pushtetin real në fakt. Është këshillja ai që vendos. Nuk na prek. Normalisht është shumë mirë që ti ta kesh në mbështetje Parlamentin Evropian, por përsëri besoj që partitë mëdha si EPP-ja apo Socialdemokratët do të vazhdojnë të kenë vendet e tyre në parlament dhe do ta kenë akoma të zërin dhe fuqinë për ta vazhduar. Ajo për çfarë ne është me interes është sidomos komisioni, kush do të jetë presidenti, kush do të jetë përfaqësuesi i lartë i BE-s. Sidomos komisioneri për të folur për zgjerimin. Kur erdhi zoti Varelli nga Hungaria, nuk ishim shumë pozitiv, pas Hungaria nuk është parë si një vend shumë miqësor, por normalisht ata dhe pse vi nga këto vende, ato duhet që të mbrojnë interesat e BE-s dhe aty ai nuk është si një
përfaqësuesi Hungarisë, por është si një përfaqësuesi Bashkimit Evropian. Kështu që këto besoj janë aktorët që ne do duhet që të kemi interes për ti parë. Normalisht në Parlamentin Evropian çdo vend kandidat ka një raporter të tij që raporton dhe monitoron progresin. Deri tani ne kemi pasur raporterët që kanë qenë gjithmonë vokal dhe duan që Shqipëria të vazhdojë më tej, por janë elemente që do duhet të shikohen në vazhdimsi. Mirë, dhe atëherë na mbetet të përmirësojmë veten, sepse nëse jemi të kënaqur me veten, çdo gjë tjetër e mirë shkon paralel. Ne do të vazhdojmë punën. Kjo është ajo çfarë duhet të bëjmë. Punën fort. Faleminderit që ishit me ne. Kënaqësi gjithashtu, faleminderit.